Matematikat për reformimin e qeverisë lokale si duket kanë filluar. Partia në pushtet LDK-ja sot pati aderime të reja që sipas gjitha gjasave do t'i duhen për këtë proces. Ajo që me entuziazm i paraqiti ish kolegët e saj atë vetëvendosjes ishte Arta Tahiri, e cila po ashtu në LDK kaloi pas ardhjes në pushtet kjo parti në krye me Muharrem Sparçën. Vajzat e vetëvendosjes që sot aderuan në LDK janë Lumturi Rexhepi dhe Mevlida Sahiti. Nuk than se partisë në pushtet ju bashkuan për ndonjë interes të caktuar, por që në vetëvendosje nuk gjetën për krahjen e duhur, ndërkaq Arta Tahiri, e cila tashmë po fliste si të ishte veteran e LDK-s, tha se kjo parti do t'u jap hapësirën e merituar. Të gjithë aktivistët e devizit vetëvendosje me të cilët kanë bashkëpunuar për 3 vite radhazi dhe kanë qenë të mrekullueshëm për atë kohë përderisa kanë punuar me ta, po kohë që nuk e gjej veten devizin vetëvendosje, për atë arsye janë pjesë e LDK-s. Ne jemi një shtëpi e madhe ku pranojmë çdo frymë dhe çdo individ i cili don të kontribuojë pjesë e jona. Ne si Lidhje Demokratike e Kosovës ju urojmë mirëseardhje, zotohemi që do jepet hapësirë për të vepruar dhe për zhvilluar aktivitetin e tyre politik. Kjo dëshmi e cila shifet dhe nga vetë unë, e cila ju bashkova 2 vite më herët, për të cilën jam krenare për kontributin dhe hapësirën që më është dhënë mua si pjesë e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Paralajmërimi i kryetarit Sparça për rifreskim të qeverisjes, sipas burimeve brenda komunës, do ta sjellë në ekzekutiv pikrisht Arta Tahirin. E këto paralajmërime, Tahiri tash për tash i quan veç paragjykime. Çdo që është pjesë e paragjykimit, sigurisht nuk mundemi me dhënë llogari, kështu që në lidhje me këto pretendime, nuk mundem me forcë, nuk është pjesë, do thot standarde që ka një dëshmi se është e tillë, prandaj edhe nuk kam çfarë të bëjmë për gjykim. Është pjesë e paragjykimit. Un jam vërtet tash ofertë për juve kjo? Un jam projekt menaxhere Karitasit të Kosovës. Faleminderit. Jam projekt menaxhere Karitasit të Kosovës. Faleminderit. Ndërkaq Mevlida Sahiti, e cila në zgjedhjet lokale ishte kandidate nga vetëvendosja për këshilltare komunale, i ka votat e mjaftueshme për të hyrë në kuvend, nëse Arta largohet nga kuvendi. Ajo thot se nuk di gjë nëse ardhja e saj në kuvend është bërë me kalkulime të tilla. Por nuk është çështja pse unë jam në LDK për atë punë, për asambleiste. Unë jam në LDK sepse kam menduar që këto më më dhon kontributin tim. Nuk na vëzhdon shumë hapësir, edhe pse shfrytëzoi rastin mi falënderu krejt aktivistat me të cilët kemi bashkëpunu non-stop. Por ja që në kohën e fundit ka ndodhë disa gjëra që neve nuk na vëzhdon hapësir shumë, për atë dhe jom LDK, po menoj që mëna me dhon këtu ma shumë se dikon tjetër. Edhe po ndihemi ju këtë një. Unë i realisht punoj, jo me mardhën një punë që 7 vite, kështu që në kom nevoj për një vend punë. Ndryshe, LDK-s në Ferizaj sot ju bashkua edhe një antar i PDK-s Qerim Osmani. Ai njoftoi se në këtë subjekt po vjen edhe me kushërit të tjerë nga Prelezi. Pas luftës ju kom kontributin tim e kom dhonë në PDK për mirë kuptimin dhe punën që po e bën kryetari Muharrem Sparça për qytetarët tonë. Me ka lindur që ti bashkangjitëm LDK-s. E falenderoj shumë kryetare. Dega LDK-s paralajmëroi se ditët në vijim do të ketë edhe aderime të tjera.